Perceptimi i korrupsionit në vendin ton ka shënuar rritje nga një vit më parë, gjërat në vend se të shkojnë për mirë, duket sikur po shkojnë për dreq. Në fakt, me rritjen e perceptimit të korrupsionit, siç Transparency International e ka matur atë, për të folur për këtë temë, ne kemi në studio sot ekonomistin Tritan Shano. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Tani shkojmë ne te korrupsioni apo vjen korrupsioni tek ne se që është një marrëdhënie që po ecën paralel unë edhe në ngushtë. Jo, unë nuk mund të them se po ecën paralel. Unë mund të them që në Shqipëria jemi... ka kohë që është bërë parajsa e korrupsionit. Donë Republika e korrupsionit, po që se dëshironi juve. Ato raportet që juve përmëndi dhe të Transparency International, po dhe të gjithë partnerët ndërkombëtarë që na e vënë neve në dukje, tregojnë pikërisht këtë gjë. Neve 10 humbëm 7 vende në Mosgaboj ose 8 këtë vit 7, domthonë shkojmë gjithnjë më në fund të listës, sepse është evidente kjo gjë, domthonë. Qenia e Shqipërisë, Republikë e korrupsionit, shpërfaqet ose gjen atë, si më thënë, shpjegimin e vet tek hemorragjia e shqiptarëve që duan të ikin një orë më përpara nga ky vend. Korrupsioni i largon shqiptarët. Donë është një sëmundje e cila është kthyer në mënyrë jetese në këtë vend. Është një sëmundje ose një mënyrë jetese e cila mësohet që në familje, sepse modelet e suksesit që kanë ndërtuar shoqëria shqiptare, modelet e suksesit në ekonomi, në politikë, në institucione, janë të tilla që eliminojnë pikërisht ato meritokracinë, konkurrencën e lirë dhe të ndershme në tregë me radhë janë këto modele. Pra, ai që kryen një aktivitet kriminal quhet i suksesshëm. Ai që kapet duke vjedhur në televizor dhe në gjithë karrierën politike dhe administrative quhet i suksesshëm. Ai që nuk kapet, domethënë kur vjedh, është shoqëria jonë e mburr. I Zoti pra. Është i Zoti. Ati nuk i lagen këmbët. E të tjera më radhë. Kështu që nuk është aq e kollajt, domethënë nuk është se na ndodhi thjesht. Edhe ushqejmë dhe na ushqen dhe është kthyer në sistem. Dikur ka pas teorira në fillim të viteve 90 që duhet pak korrupsion. Në përbot, neve s'kishim asnjë ide. Ishte vaji që bëndet lëviznin në drenazh. Sepse është lubrifikanti. Dhe kjo në teori, po të shkosh në masësh me ekuacione, ndoshta është dhe e vërtet. Në kushtet kur 90% e shoqërisë punon drejt, dhe ke një 5% që cila vajis ato element të legjislacionit, të cilat ndryshe do vononin me muaj për të miratuar e më radhë. Dhe kjo mendohej se kishte një efekt pozitiv tek ekonomia, tek rritja e inflacionit, rritja e konsumit. Kur korrupsioni merr për masën që ka marrë në Shqipëri, pra e shndron Republikën në një autokraci, në një kleptokraci, siç ka ndodhur në këtë vend, atëherë këtu flitet për shkretimin e bimësisë e njerëzve, e ekonomisë edhe të ardhmes së secilit prej nesh. Duket pak si e pashpres gjithë ky. Unë doja që të dhe është ashtu si shtifu. Nuk është e pashpres, duhet vetëm të prishim pak rehatin neve. Këtë thua. Po, leta fillojmë ta prishim pak rehatin duke folur për si na kushton korrupsioni. Po, pra. Si na e bën jetën më të keqe në vend se të na e bëj më të mirë. Si na është kryer në vend të lubrifikantit në një vaj ku po mbytemi, po e shuaj. Atëherë, po të marr ushqimet. Po. Dakor. Është korrupsioni që na bën ne të mos kemi siguri ushqimore. Dakor. Është ne ham gjërat pa kontrolluara, gjëra të cilat ndoshta në Europë do të kishin hedhur në grop. Shumë njerëz, shumë specialistë e kanë ngritur këtë problem një herë, dy herë, tre herë, ka marrë zgjidhje? Nuk ka marrë zgjidhje, sepse ata që qëndrojnë sipër furnizimit me ushqim, që nga zartavatet e deri ke ushqimet më rezistente, po themi, janë më të fuqishëm se sa çdo ankesë qytetare apo çdo ankesë e prindërve që duan një jetë më të sigurt për fëmijët e tyre. Kjo është një gjë që merr dhimbje në mend me të parën. Korrupsioni ndikon drejt te edukimi, po që s'e dëshirojmë. Unë quaj korrupsion edhe atë mësuesen e cila nuk arrin dot në thonjza të japi arsimin e duhur në orë të klasës dhe i fut një
kurs ndihmës mbas dite me 5000 lekë të vogël. Korrupsion është kur ti shtrohesh në spital. Korrupsion kur ajo e ka marrë atë vend punë pa e merituar dhe s'është mësuesi është dur për fëmijët. Kjo ishte një çik më mbrapa. Ky është korrupsion politik. Ky është korrupsion politik. Domethënë që ka eliminuar krejtësisht meritokracinë. Kjo ka nxjerr komplet jashtë loje elementin e ardhshëm të Shqipërisë. Atë që do ishte më produktivi, rinia jonë pikërisht për shkak të kësaj dijenie, për shkak të mungesës të meritokracisë, për shkak të nevojës për të qenë antar partie që të ecësh përpara, bile për të qenë antar partie më lëtyr që të ecësh përpara, sepse duhet të që ti tregosh kryetarit që nuk e kërcënon, që je servili i ti më ekselent, e më radhë, rinia shqiptare ka zgjedhur të iki. Juve jeni shumë se sa unë në kontakt me gjithë të gjyrat të përditshme dhe keni parë që tarisht 84% e një kombi të thotë që unë duat iki, të tregon që korupcioni këtu është ullur këmë kryqë dhe ka eliminuar të ardhmen. Kemi korupcion në shëndetësi, tek jeta e drejt për drejt e njerëzve. Ti shtrohesh në spital dhe familjarët e tu janë të detyruar të dalin të farmacia jashtë spitalit private për të blerë kudion tubat, vigonin e tjere tjere më radhë. Korrupsioni mori jetë atje në Durrës. Sepse, patëm një tërmet në 21 shtator, i cili lajmëroi gjithë institucionet e shtetit që ka ndërtesa në Durrës e cilët duhen shpërngulur, nuk e vuri njeri ujë në zjarë. Ma dhe o tha Samir, kemi ndërtuar. Dakord, dhe 26 nëntor, ne humëm 50 shqiptarë për shkak korrupsionit, për një korrupsion zinxhir. Që nga ndërtuesi, konstruktori, kolaudatori, inspektori punimeve, e më radhë. Kemi në një të akuzuar, të dënuar edhe tjere, kam dëgjuar që ka një list njerëzish e tjere, por që nuk është ajo që presim. Për shanëm, ndimo pak të kuptoj këtë gjëndani, se ka një loj paradoksit vogël këtu. Në njëra anë, korupcionin e bëjmë vetë në kuptimin që duam, mund të jemi dhënës të këtyre parave në ashtu, dhe nga anë tjetër 84% shqiptarëve duan të shkojnë të jetojnë në një vend ku s'ka korrupsion. Pra edhe e bëjmë, edhe se duam. Atëherë. Kush na imponon? Kush janë këta që na detyrojnë që të jetojmë në një vend të korruptuar kaq thellë? Ne kemi kulturën e zgjedhjes së rrugës më të shkurtër dhe hyrjes në portën më të madhe. Në Bibël thuhet që do shpërblehet ai që ndjek rrugën e ngushtë dhe ai që hyn në portën më të vogël. Këtë gjë shqiptarët në shekuj nuk e kanë duruar dot. Ne duam rrugën e shkurtër. Kjo mësohet në familje dhe perpetuohet në shoqëri deri në majën e saj që për fat të keq në Shqipëri nuk është ekonomia, po është politika. Dhe për këtë arsye individi shqiptar që është shumë perëndimor do të ikë të gjejë zgjidhjen individuale. Dhe shqiptarët e kanë gjetur zgjidhjen individuale. Shqiptarët, domethënë, me këtë ritëm që është, shqiptarët do jenë qytetarë europian shumë herë më përpara se sa Shqipëria të bëhet antare e Bashkimit Evropian. Për nga numri pasaportave europiane që ata marrin çdo vit, mua më rezulton që kjo do ndodhi më përpara se sa procesi i antarësimit ton në BE. Pse e bëjnë këtë gjë? Sepse është një nuk është akt kolektiv ky. Ky është akt individual. Në momentin që ne thiremi të bëjmë një akt kolektiv, pra të kemi një shëndetësi që ofron shëndetësi, pra spitale ku shërohet, të kemi shkolla ku shkollohesh, të kemi politikë që funksionon, jo që vjedh dhe që pasurohet, tjerë që më radhë, neve i largohemi koncepteve individuale përëndimore dhe prodhojmë një qeverisje orientale. Dhe me orientale nuk kam parasysh vetëm Turqia e vëndarë arabe, orientale qytë Rusinën dhe Kinën, modele nga të cila inspirohet prej shumë videsh produkti jon kolektiv. Produkti jon kolektiv ka prodhuar partinë e punës, ka prodhuar... Modele të centralizuar. E kundër të ndodhë me Kosovën, për shumbull. Kosovarët në vetë nuk janë aq perëndimor sa shqiptarët, ama produkti kolektivit tyre është super perëndimor. Onë qeverisja e tyre ka koncepte përëndimore më radhë. Naturisht nuk i shpëtojmë do, sepse neve të gjithë kemi të njëtën trashëgimi, e cila nuk gjubëhet dot. Por, onë duhet them që korupcioni i onë ndërruar, onë, kur vinte pjesa kolektive, neve themi që, po pëse të ndarja ulona për para mua? Onë, asë nuk e mendojmë gjatë,
Bile, ju jeni media vet, i dini më mirë se unë këto gjëra. Vëmendja e njeriu sot nuk është më e gjatë se 17 sekonda. Dhe këtu duke qenë që rregulli i lojës i pranuar, sepse thamë që e quajmë të suksesshëm, është që edhe sikur Aulona mos ta ketë ndërmendje, unë mendoj që ajo do ta bëj. Dhe për këtë arsye tentoj që sapo të zgjohem ta bëj unë përpara asaj. Doan, ne nuk shkojmë në bashki për të marrë një shërbim pa 50.000 lekë në xhep. Dhe kjo është doan mungon minimumi i rezistencës. Sepse e quajmë rezistencën ndaj këtyre praktikave si diçka jo fitimprurse, që nuk na jep rezultat. Megjithatë, unë besoj që dhe dua ta besoj që njerëz të mirë, kur them njerëz të mirë, njerëz të ndershëm, njerëz që zgjohen në mëngjes për të kryer punën e tyre dhe për të rritur fëmijët e tyre, për të punuar denjësisht, dhe për të kur të vënë kokën jashtë natën, janë dhe flenë të qetë, dua të besoj që njerëz të tillë në Shqipëri në vendin tonë ka dhe duhet të ketë. Aulon, ku janë këta njerëz? Atëherë, sepse flasim vetëm për korrupsion, flasim për njerëz që i përshtaten situata dhe që mbijetojnë dhe që i shikojnë në postet më të larta, po. Çfarë ndodh me njeriun e ndershëm, sepse sot që ti je i ndershëm për të vazhduar atë që the dhe po komentoj edhe ti duket sikur ti je i ndershëm duket sikur është mëkati më i madh në këtë botë. Është absolutisht, kjo është e vërteta, po më lejo të them një diçka. Unë nuk kam gramin e dyshimit brenda vetes time që shumica e shqiptarëve janë kështu siç ti sapo i përshkruave. Janë njerëz që duan të punojnë me djersën e ballit, duan të flenë të qetë, duan të jenë të ndershëm, duan të shohen që fëmia e tyre i zot i talentuar arrin të shkojnë në maj. Ndërkohë që ajo që shohim në praktik është e kundërta. Ne kemi arritur në një situatë kur vendi është autoritarizëm i plot, është ajo që njihet si oligarki. Pra, është një pakicë shumë e vogël e cila sundon në këtë vend. Ka eliminuar mundësitë, tenderat, aksesin tek shërbimet publike. Ato PPP-të famshme etj etj me radhë. Dhe këta ky grup njerëzish është lehtësisht i identifikueshëm. Boll të shikosh, domethënë se sa fitime raportojnë ata kur ne të gjithë dimë që rrogat e shqiptarëve nuk janë rritur përkundrazi nga pikpamja rroga reale, paga reale, ajo që ti mund të blesh me atë që ke në xhep. Jo, ajo që ti mund të blesh me çka ke në xhep, gjithmonë më tepër ulet se çmimet rriten. Domethënë nuk komenti im, analiza ime nuk presupozon që shqiptarët janë njerëzit e korruptuar. Jo, shqiptarët janë dorëzuar korrupsionit dhe duke rezistencë e shqiptarëve sot është ikja e tyre. Ne do shikonim ndryshime të menjëhershme në Shqipëri, në rast se ata nuk do kishin një deriçk nga ku të dilnin, siç po e përdorin sot rëndom. Ajo deriçk është, pavarësisht se numrat janë do të tregonin që aty është një derë shtyrë. Ajo prapë deriçk është. Në momentin që ti nuk e ke më atë, pra imagjinoj një situatë sikur Bashkimi Evropian nëse thotë ndërpritet marrëveshja Schengen për Shqipërinë. Unë të siguroj që të gjithë ta njerëzit që i kanë zezuar jetën shqiptarëve, të cilët, domethënë, kemi njerëz që janë pasuruar edhe vazhdojnë të komandojnë jetën shqiptarëve, nuk e zgjasin më shumë se sa 12 orë. Por, duke qenë që neve themi që, ore, Selanike ta të pjetë, si shka qenë, ashtu do jetë, domethënë, kemi zgjedhur deriçkën. Pra, këto janë gjyra të shpjeguara. Në vend që të ngrem zërin, neve zgjedhim të dalim. Në kushtet kur ti nuk e ke këtë gjë, atëherë ti do detyrohesh të tentosh të vësh gjërat në vend në shtëpi. Në fund fare, çfarë mund ta ndryshonte këtë? Çfarë do bënte shqiptarin thoshte, unë nuk do braktis prindrit, e varret, e çka kam edhe të shkoj ta jetoj jetën në stepat e Gjermanisë po e quaj. Atëherë, kjo është shumë e komplikuar për ta shpjeguar, është antropologjike, po unë do jap një atë që mendoj unë, domethënë, nga duhet filluar. Gjëja që shpërthen këtë gjë, që fillon ta shëroj, është sistemi i drejtësisë. Në kushtet kur ti ke një sistem drejtësie i cili nuk është i kapur nga politika, i emëruar nga politika, i komanduar nga politika, me njerëz të ndershëm, jo hetues të kohës së Enver Hoxhës etj etj me radhë, ti ke krijuar pikën e parë të kontrollit dhe të balancës. Ndryshe korrupsioni do vazhdojë të mbretërojë në këtë vend dhe ky vend do hollohet do mpaket derisa të ngelen aq njerëz të cilët nuk kanë ku të shkojnë. Pra, këtu do ngelen nëse vazhdon kjo gjë, pensionistët që s'ka kush i merr në Europë, edhe ndonjë fëmijë. Resti të gjithë do ikin. Dhe pika e parë e shërimit të kësaj gjëje, për mua është sistemi i drejtësisë.
Shpresojmë, shikojmë ku do jemi vitin tjetër. Më vjen shumë keq që erdha në pikë të mëngjesit, domethënë edhe diskutuam për plagën më të madhe që ka Shqipëria. Është vërtet, ja, po duhet folur për këto gjëra, është pikërisht ajo që ti the, duhet folur dhe me shpresën që gjërat të ndryshojnë natyrisht. Si ai doktori që bën vizita në Bresë, nuk është. Faleminderit, faleminderit. Faleminderit ekonomistit Dritan Shano për folur pak për korrupsionin në vendin tonë që mbetet nga sa duket një plagë perceptuar si tepër e dhimbshme ende sipas Transparency International.